Drejtori I përgjithshëm I policisë së shtetit Ardi Veliu, mblodhi drejtuesit e drejtorive vendore të policisë Fier, Berat, Vlor dhe Gjirokastër, si dhe shefat e komisariateve në varësi të këtyre drejtorive për të diskutuar mbi goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e kultivimit dhe trafikimit të kanabisit. Drejtori I përgjithshëm Veliu ka theksuar që në krye të fjalës se qëllimi I këtij takimi nuk është paraqitja e rezultateve, por analiza e punës së deritanishme, intensifikimi I veprimtarive në teren për të evidentuar dhe goditur qoftë një bim të vetme kanabis sativa të kultivuar. E vlerësoj punën e gjithë secilit, angazhimin dhe përpjekjet për të përmbushur këtë prioritet, por në këtë fazë që jemi duhet me doemos një tjetër impuls, një tjetër ritëm dhe angazhim në teren dhe rritje të forcës goditëse, duke mos I lënë asnjë hapësirë cili do që tenton të ushtrojë veprimtari kriminale në këtë fushë, tha ai. Veliu theksoi që prej muajit janar në vijimsi u ka kërkuar të gjithë drejtorëve vendor, qoftë në takimet e përjavshme apo në komunikimet e përditshme, por edhe nëpërmjet urdhrave, udhëzimeve, planeve të masave dhe tërheqjeve të vëmendjes, që toleranca në këtë drejtim të jetë zero. Kush të mos neglizhojë apo më keq akoma të bëhet palë me keqbërësit, se nuk do të tolerohet asnjë drejtues policie e deri tek punojësi më I thjesht. Do t'ju mbështesim me helikopter, me monitorimin nga GDF, me dron me mjete logjistike. Ndaj kjo periudhë që ka mbetur duhet që tërë struktura policore nga qendra në bazë të angazhohet me kontroll territori, në mbledhje informacionesh, në bashkëpunim me qytetarët që të gjithë së bashku të bëjmë më të mirën, me interes të integrimit evropian të vendit tonë. Shtoi Veliu. Prandalimi për hapjes së COVID-19 ishte një tjetër pikë ku drejtori Veliu u ndal dhe kërkoi nga drejtuesit e policisë, angazhim maksimal pasi misioni është të mbrojmë jetë dhe kjo detyrë është e shenjtë.